Vjen fundi i botës, shkencëtarët dallojnë një yll që gëlltiti një planet. Shkencëtarët janë befasuar për shkak se ata kanë parë një yll duke gëlltitur një planet vetëm 12.000 vite dritë larg galaktikën tonë të rrugë qumshtit, pranë ysisë Aquila, që mos ta themi gabim. Astronomët kishin vëzhguar më parë yje pak para dhe pas konsumimit të planeteve të tërë, por kur nuk kishin kapur, por nuk kishin parë një veprim të kësaj natyre deri më tani. Ai është identifikuar kur ekspertët vënë re një yll duke u bërë më shumë se 100 herë më i ndritshëm në vetëm 10 ditë përpara se të zhdukej i shpejt. Kështu janë edhe pyetjet që janë ngritur edhe në rrjetet sociale të njerëzve të cilët kanë edhe pikpyetjet e tyre. A do duket kështu edhe fundi i botës për ne njerëzit? Pra, një gjë të ngjashme të cilën po e shohim nga imazhet të cilat po transmetojmë shkencëtarët pasi po analizojnë se si një yll ka gëlltitur një planet, paralajmërojnë se njëjta gjë do të ndodhë me tokën pas 5 miliard vitesh. Ajo që është edhe... E po, e pas kemi e kalohet. Po, po, ajo që është edhe më misteriozë, ishte edhe këndezje bardhë dhe nxehtë, cila u pasua dhe nga një sinjal më i ftohtë dhe më i gjatë, i cili çoi dhe astronomët merren akoma dhe më gjatë me këtë studim.